Përshëndetje shikues të nderuar të koalizionit, në kuadrë të debateve zgjedhore të ftuar sot në studio kam kandidatët për kryetar komune të Junikut. Në anën time të djathtë të kryetari aktual, zoti Agron Kuqi, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Pashtu kam dëftuar zotin Recep Pepshi nga Vetëvendosje, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Pashtu kam zotin Niman Tofaj nga Partia Demokratike, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Si dhe Zenon Shala nga Lira Demokratike. Me që atëherë komuna Junikut është një komune vogël dhe ka një potencial të jashtëzakonshëm si zhvillimit ekonomik, ashtu edhe të resurseve turistike. Zoti Tofaj, sa ka bërë komuna këtyre 4 viteve gjatë mandatit zotit Kuqi për të zhvilluar si ekonominë, ashtu edhe potencialin turistik në komunën Junikut? Faleminderit. Përshëndetje, përshëndetje gjithë shikuesit që na përcjellin. Se sa ka bënë komune e Nikut për 4 vite, qeverise, unë besoj që ka bënë mirë, është në hapat shumë konkret edhe të mirë për avancim. Muj me thonë që komune e Nikut, hapi për ka qenë formimi si komunë, që s'kemi qenë edhe e kemë një statut të komunës, hapi 2 është 4 vjetë qeverise, me mundë që i paka shumë ato si kanë qenë, për më një përkrajet madhe, edhe logaritë që si komunë ka hecë, anë është në rrugën e marë, ma të tjemë në synim për avancim e gjitha objektive dhe intereset që shkujnë të mirën në favor qytetarit. Po, si e vlerësoni përgjithësi mandatin e zotit Kuqi për atyre 4 viteve, sa i përket si zhvillimit ekonomik, ashtu edhe sfera të tjera? Po, sinqerisht më thonë na ashtu si subjekte kemi qenë në bashkëqeverisje, në koalicion. Jo, për nuk do të thotë që na jemi në bashkëqeverisje, në koalicion, që nuk ka pas në shta. Së mund të thonë që gjithë shkanë mirë. Për fide mune, logaritëve dhe mendoj që orë bo një punë shumë e mirë, orë bo një punë shumë e marë. Mirë, atërë, zëtë Shala, ju si Lidhë Demokratike, keni qenë pjesë e asamblesë komunale, po më interesant, si e vlerëson ju këtë punë 4 vjeçare të zëtit Kuqi? Për parësi e malë është se une vipe i Lidhës Demokratike të Kosovës Dega në Junik si kandidati mund shumë për kryetar të Junikut. Komunën e Junikut e ka themelu Lidhë Demokratike e Junikut, do thotë gjatë mandatit e saj para prak 2006-2009, pastaj pushtetin lokale kanë marë Aliantë për Armenje Kosovër bashkërisht me PDK-n. Gjatë mandatit të tyre ka pas shumë ngecet të mëdhaja, ka pas nepotizëm të madhë, ka pas keq përdrim të mjeteve metanake, ka pas keq përdorime, largim të personelit arsimor në baza partijake, ku është largu drejtori shkollës mesme dhe është pranu si drejtor djali arës drejtorit si është tash në pushtet. Pastaj kim pas neglizhencë shumë të madhe gjatë ekzekutimit të qendrës mjekësisë familjare në Junik, ku gjatë ekzekutimit të punëve mos për cilë e punëve ka arë dhejtë një avari shumë e malë në qendrën mjekësi familjare që është momentarisht që është imushën me mykë dhe lakështi të malë. Kemi pas edhe një projekti i lumit të rënik ku është deviju projekti gjatë ekzekutimit pasi që e ka marë ekzekutusi, dhe pasi që është fitu të nderi është deviju projekti dhe për mjetëve të cëllat jenë konë në dispozicion për lumë në një diku 300.000 euro, projektin e ka marë një firme cëllat ka marë me një shumë matë madhë, diku për 1.480.000 euro, ku aja firme nuk është firma ma lirës, ka qenë atëre firma ma lirë, për ka pas firme tjetër e cëllat ka qenë ma e lirës sa aja firme. Pas ta e kemi arsimin fillor është një arsim shumë i dabt, ku kemi pranun mësus dhe arsimtar pa konkurs. Do flasim për arsimin në vonë. Mirë atër, zëti Pepshi, ju si Vetëvendosje, cilat kanë qenë dhësha mangësit në këtë qeverisje, me që nga Lidhë Demokratike dëgjumë për njësa problemet, cilat është përbalë komuna e Junikut? Se pari përshëndes bashkëvendasit që në apërcilin në përmjës ekranit ku a vizion,
ne jemi një subjekt i ri, Lëvizja vendose e formuar për disa muajve, ku kemi has në disa probleme ku komuna e Unikut e ka bërë keq menaxhimin edhe keq përdorimin e mjeteve publike. Edhe keq menaxhimi i komunës u bë në shumë aspekte, si në aspektin e punësimit, si në aspektin e ndërtimit të infrastrukturës rrugore, ashtu edhe publike. Që do thotë, qytetarët jenë të zhgënjim, jenë të pak naqëm me këtë qeverisë të deri tashme. Edhe ne, në bazë të aty kërkesa që qytetarët i kanë shtruar, që jenë të pak naqëm, ne Lëvizje vendose do të veprojmë ndryshe, do të jemi transparent dhe do të jemi në bashkëpunim me qytetarët. Po, zoti Kuçi, dëgjuan kritika për këtë qeverisje dhe për nepotizëm. Nuk po ndërpason absolut çësia se si ndërpason, cilat janë argumentet tuaja se kjo s'ka ndodhur. Në radhë parë që nuk themi lënë partitë politike, nuk themi lënë komuna, po komuna është si rezultati i procesit decentralizimit i vitit 2005, me çastin e LDK-s në pushtet ose vonë. Atë ishte dhe thotë LDK dhe bashkëqeverisë dhe OK. Po, atë ishte. Dhe ka qenë si rezultat. Kështu që komuna e Unikut është një prej procesit, është një prej tregimit më të suksesshëm kuadër procesit të decentralizimit. Dhe ne jemi si qeveria e parë zgjedhur demokratike nga qytetarët dhe automatikisht natyrisht që kemi rrek shumë seriozisht çastjes së punës së qeverisë komunale. Kështu që punët dhe rezultatet tregojnë. Kemi sot një administratë jashtëzakonisht funksionale, cila ka marrë çmime nga USAID-i, si është çmimi i parë. Kemi kriju identitetin e komunës Unikut, me çka edhe kemi vepruar për 4 vite, do thotë, zhvillimi i është fokusuar në atë në zhvillim të bujqësisë, ka një gjendje bujqësi rurale në atë intensive, rrugëtia trashëgimisë, rrugëtia mbrojtja dhe zhvillimi i trashëgimisë kulturore historike dhe zhvillimi i turizmit. Këtë kuadër, në rol të veçantë kemi dhënë krijimit virtual të prioriteteve tona në fushën e turizmit. Dhe në këtë drejtim, SPA-i sot ne kemi qendrën rajonale informative për trashëgimi, kulturë dhe turizëm, që është shquhet në gjithë rajonin e Dugagjinit. Kështu që veç kemi kriju parakushtet për zhvillimin e turizmit, këtë kuadër, këtë kontekst, ne kemi fillu me studim vizibiliteti, dhe thotë, për turizm qoftë atë rural, qoftë këtë kulturor, qoftë atë bjeshkor, në të gjithë duke përfshi atë veror, dimror dhe si pas cilësive dhe leqorive të bjeshkve, këtë drejtim dhe thëmë përpudhje dhe me përfundim të vizibilitetit, ne do të hartojë master planet, sa dhe tjetë turizm alpinik, shëndetësor, sportiv, rural, malor, shëndetësor, apo, kështu dhe në bazë saj, atëherë paraqesni këto si dokumente strategjike dhe bazë për investitor të mundshëm. Prandaj sot ne vetë jemi në proces të këtyre dokumenteve. Sa i përket akuzave nuk befason. Do të thotë se më është akuza për largime nga puna politike. Jo, natyrisht që ditë organi kompetent është, i cili është i pranon, do të thotë organi punësimit i cili i pranon. Do të thotë për zgjedh. Kështu që sa i përket arsimit sot në shkollën e mesme është një sukses i jashtëzakonisht. Kemi mbi katër profesorë me master dhe dy presin masterin. Dhe rezultatin e fundit që kemi pasur thotë gjatë periudhës së diplomimit si maturant, provimin e parë kanë kaluar 89%. Kurse ditën e gjithë. Po, kështu që jemi jashtëzakonisht mirë, për kaq sa për këtë administratë, që do thotë te të politizuar, s'ndrojnë absolut ato. Kretin pa vërteta, sepse ai më të fortë kanë akuzën, për kaq nuk s'ndrojnë absolut. Po mirë. Unë jam një shamë më mirë. Ti je një administratë, gjithashtu ta përmendin. Po. Sa për këtë administratë ne kemi çmimin e parë. Performance. Kështu që çdo shërbim është jashtëzakonisht i mirë, ta mund të flasin çka të dojnë. Po, zoti vjen ka mundësive të ndiqë atë ku ke fjalë për arsim. Arsimi në një kushtet i degraduar edhe politizuar. Ku do thot gjatë qeverisjes katërvjeçare të zotit Kuçi ka pasur largimin nga puna. Po, akuzat nuk kishte zoti Fala për largimin nga puna. Nuk për këtë, edhe pse zoti Kuçi e mohon këtë, këtu dihet sepse të gjithë ata mësimës përsëri janë kthyer në punë në bazë të drejtave që kanë pasur të jenë të punësuar dhe ta vazhdojnë
punën për së rinë unik. Po, pëse ndodhën të dhe nga punë? Baza partijake. Baza partijake. Po, e dyta ka qenë akuzë sepse nuk janë nga uniku, po janë të ardhën pej rajonit tjetër, po në pej komunës tjetër. Edhe ka pat largim mu në vitin e parë, ku ka qenë një punësun Sari Pepshi, edhe është largu nga baza partijake. Edhe e ka fitu procesin gjysor, edhe para 2 muajve është përsëri i rikthimi. Mi, zoti, kishte edhe zoti Shala. Pastaj do të keni mundësinë replikës. Dhe ju përmend disa raste në largimin e drejtorit nga puna. Çfarë pse ka ndodhur ky largim konkretisht? Unë shumë jam largimi partijake. Po ku po kuptohet. Na kemi edhe rastin e drejtorit të qendrës mjekësisë familjare, i cili është pranuar si drejtor në qendrën e mjekësisë familjare, djali i Agjës kryetarit. Edhe i ka marrë tri puna, ka qenë në spitalin e Prishtinës në punë, pastaj ka qenë në ordinancë private në Veçanë dhe ka marrë si drejtori i shëndetësisë së Unikut. Pastaj kur u bë punë pak e madhe, ai s'u dëbën më madhe ton. Prapse prap ta bën gabim edhe më të madh ku në vend të inë mund njërin me shkollë mesme si drejtori i qendrës mjekësisë familjare. Po thotë se ka dhe mungesë të stafit mjekësor në komunën e Unikut. Nuk ka mungesë të stafit, po ka mungesë të vullnetit të me bërë me përmë në mjekë, se stafin njëri ka mjeftu shumë. Për shkak performansës e dopë të drejtorit, ne kemi bu ndrimet, sepse ishte gati në bëndjes dhe sot kemi rezultatet të jashtë zakonshme. Me gjithat, a është rikëthyre për 6 muaj, pas ta i ka vazhdu. Se është rikëthyre? Sepse gjykata kushtetuese konsideroi që është çke ligji, ne respektojmë vendimin, është i ka përfunduar, i ka skanduar. Po mbi çfarë baze u largu nga puna? Mbi ashtu e konsideroi që është bërë çke ligji, ne respektojmë vendimin. Ja, mbi çfarë baze u bë largimi nga puna? Cila është arsyeja e largimit? Është ajo se nuk është informuar me kohë, nuk është vetë atë, gjithë ato. Megjithatë, ne respektojmë. Okej, okay, ashtu. Kam dorë. Mirë, ka sa për këtë personeli tjetër askush nuk është largu. Ne kemi shkuar konkurs, nuk kemi pranuar, kemi arsimtar se profesor jashtëzakonisht mirë, i thash, kemi mbi 4 profesor me master, edhe 2 presin master, kemi rezultate më të mira. Pastaj sa për këtë thirrën gjithmonë në objektin, do të thotë si drejtor të shëndetësisë dhe drejtor të qendrës kryesore mjekësisë familjare. Sot qendra kryesore mjekësisë familjare Unik ofron shërbimet më të mira të mundshme në komunën e Unikut, por gjitha komunat janë në Kosovë. Sepse ati participojnë, pa. Marim shërbime, ju lutëm të ashtë po të plasun, ka po të ndaj. Duhet, ne të marim fjarën, jo. Aty marim për posë qytetarëve të Unikit, marim shërbime, edhe qytetarët e dëmët fshatrave të komunës Gjakovës, të reke se keqe të lukit të reagojës, dhe si ja i informoj. Marim 12.472 shërbime, kem pasë dhe të vitin e kaluar, në mjekësi, saj për këtë shërbime të mjekësisë familjarëve. Kemi pas 3.640 shërbime në stomatologji. Kemi pas 12.235 intervenime. Kemi furnizuar mbi 1.022 pacientë. Po mirë, zgjidhni pse kjo është edhe obligim pasi është qendër e mjekësisë. Natyrisht, do të shkojmë në diskutë në Berlin, sepse administrata komunale është e stënga ku. Edhe në kohën e fundit gjatë fushatës zgjedhore janë punësuar njerëzit ku me ligj është ndaluar. Këtu është bërë vetëm për shkaqe të përfitimit të votës. Po mirë, zoti Tovaj, cila është gjendja vërtet në arsim dhe jeni një urrëdhë për këto largime nga puna politike, selektime politike? Ju si Parti Demokratike? Keni informacion ju për këto largime nga puna? Unë po befasohem për largime politike. Na nëse hem që ashtu largime politike, nëse dikush e mendon që ato, atë realisht nuk po i përngjan një demokraci të vërtetë. Kurse sa i përket çështës së largimit edhe të marrjes në punë, unë besoj se janë bazat ligjore të cilat me siguri janë përfillë. Po, bazat ligjore kanë kthyer në punë një drejtori. Në shkollë që është largu nga puna. Jo gjëna si ato janë kryen baza ligjore, shka nga diun, nuk ka ndonjë. Cila është gjendja e arsimit në komunën e Unikut? Kemi ato të rëndë nga dhe kanë një fundet i madh. Ona profesionale në 700% nuk ka në asnjë shkollë. Ta mund ashtu sa duhet. Por unë mendoj se është zhvilluar një proces mësimi më të vërtetë se i ka hijeni vendit. Po sa për informacion, ish drejtori i arsimit është rri sistemuar, ka ardhur koha e pensionimit dhe është ka shkuar në pension. Do të thonë kom ofru dëshmi bazë thotë se nuk ka pas asgjë sa i përket diferencimit politik absolut. Ne sot kemi rezultat shumë të mirë në shkollën fillore dhe të mesme. Sot kemi qenë didaktike profesionale, që është një prej shembujve shumë të mirë. Dhe për këtë vetëm
Po më dhe në akuza këtë për bazën. Ta letra në zanë, se shkojnë shkollat mes me të jashtë juni, shkojnë shkollat profesionale. Ta lem të që është, e të bifejme pak infrastrukturës. Komune e Unikut ka problemet që arzëndonëshme me kanalizimet. Kanalizimin betet një problem. Se në kur regullu... Nuk ka probleme komuna e Unikut me kanalizimin. Rjeti përndimor është përfunduar me kolektor, rjeti lindor është përhap i gjithi, për gjysmë ka shku do të ndërtimi i impiantit. Kemi pas probleme, zoti Shalla, është rregulluar me çështja e kanalizimit në komunën e Unikut. Se impianti nuk është i rregulluar. Donatori ka ik. Kemi pas shumë problem në mandatin e ardhshëm për me e vazhdu sistemin e kanalizimit. Meqense pronari i tokës aty nuk ka mund kryetari për me bërë zgjidhjen e pronësisë. Kanalizimin e ka filluar LDK, kurse para katër vitesh ka projektuar aleancë që do ta mbaron, do ta kryejnë këtë kanalizim, por as për së afër nuk është e përfundimi i impiantit. As kanalizimi nuk e mpyq, që do thotë edhe donator të cilët ka qenë Komisioni Evropian e kemi hup, sepse poshtë se nuk përfundon ai projekt në kohën e caktuar, edhe donatorët ikin. Që do thotë edhe komuna e Unikut në të ardhmen ka shumë vështirë nga Komisioni Evropian të më zoti Guçi tani po përvendur ka nikë donator të gjithë po kanalizimi nuk ka përvendur, impianti nuk është i përvendur, nuk është i lidhur, nuk kanë asnjëri as për së afërmi. Është vërtet që vitin e kaluar kemi pas pengesa pikërisht nga pronari i cili ka vënë te kalu këto pengesa apo nuk janë te kalu. Jo, pengesa janë te kalu tash. Thotë zoti ish pronari, ka dhe në ish kryetarit paraprak qëvis paraprak, i ka dhe një pëlqim pa kur farë kompenzimi. Kur kam ardhë me si kryetarë komune, kam në realgju marveshe. Për nga kompenzu centimetrën për centimetrën. Po, i është kompenzu, dhe më... Vëllitëm, kashti. Po, mi. Nuk e ka respektu pronari, ka bërë pengesa, bërë eksponent lartë LDK-s, që mund me qenë edhe kandidati, që kanë pengu, kanë të një zonë shkrimi, kanë bërë peticion. Zë shumë, jeni përshirën të... Një lutim, një lutim, të shumë, janë të usë drejnë të subjetit të ujë e personalisht. Më shumë të okte me përmetë. Shtu që, ka vazhdimisht, ka bërë shantaje, ne e kemë kalun vendimin në asamblen komunale, vendimin për ekspropriim, ta është një procedurat gjithësore, i rikëdhejt, i pagubët, apo kompensuat format ndryshme, kështu që këtë vit, Komisioni Evropian, fondi mbi impiantët, që ka qenë mbi 17 në gjithë Kosovën, nuk ka vazhdu. Njëtë është të në Gjakovë, njëtë është të në Lipjanë dhe komunë atyre, nuk ka pasë njëtë. Vitë në është në përkontrol, pa... Po, zë të pepshë, këtë që të gjithë. Esë të ndërlijën dhe me impjanë. Aj, asë nuk o mbaru, asë nuk është për sërafën me fillu, por ne, si levizje vendosje, nëse vim në qeverise, këtë dhe të aprofunduar në periudhe një vjeqare. Edhepse, aty kur është bo planifikimi impiantit, është bo mu gabimisht, për arsye se është bo afër objekteve të banimit, ku planifikimi dhe ndërtimi impiantit o bo ad hoc, që do të thotë me shpejtësi, vetëm të thithëm donacionet, pa në anën ligjore, edhe pa konsultim me tjetë, me komunitetin i cili banën afër, mu afër, ku kanë mujtë 200-300 metra ma poshtë, të ndërtuat të impiantin, pa asë një problem, ku edhe qytetarë tje, të Unikut, sepse është edhe një lagje, Agim Ramadani, i cila janë 150 banus, kanë mujtë një kosisht edhe ata tjenë të kyqin e atë impiant. Po, mirë. Unë dhe është dhe masi me dërtet është problem aktual të në biset që është kanalizimit, unë mujtë me thonë që i ka komuna me 3 ditë, me e gjithë gjatë, e nuk e kanë zhjede këtë qashtë, e Uniku ka shku, ku ka shku, e përmeni kryetari, pse nuk është kry. Unë e vishë kështë a thonë së po ma mu shmenën, asti, edhe pak kush ma mu shmenën që kështë mujtë me bonë që të rëgjonë që të drejtim, dhe thotë me realizu ato, edhe më kone kryu mësat. Vesh një deshte më thonë kështu. Kur është ashtë e të veni, nuk është përcatu venin në këtë qeverisë, venin është përcatu në qeverisë në përparme. Dhe thotë edhe unë jam e dhe dhe asenjë që në është ta, o deshë në mënua të ma mirë, por në e në kam jetë në këtë qeverisë. Kështu si realisht me thonë, a është asështë, a e venë është, a ona procedurale me tonë dhe procedurale dizore në t'ju kryë, që është ati lokacioni është t'ju zjevë, edhe me si vëshë dhe t'kryë, për ma shpejtë mu si s'ka pasë. Kjo është produkë si ne e kemë trashigu. Ju lutëm e kemë trashigu edhe,
na kam një problem me përkon. Se kjo është program i lidhe demokratike të Kosovës i unikut. Sa i përket meje, si jam i kyqën, unë kam më të vërtet jam i kyqën, se krejt traseja se është bo në për tokë temën dhe në për tokë bizalave të mi, cëndë nuk i kom vetë fare, gjithë kanë në shkru për me shku traseja në për atë tokë. Edhe ka shku shumë një dej në fund për është bo dhe për impianti, cëndi ka probleme edhe për nësorë, po ka probleme edhe ndote se ambjendin në atë vanë. Në mandi lokacionin, edhe nuk kom qenë d'akord, me gjithat kemi trashëgu një projekt, dhe kemi përru me dislokuar nga të, mirë po bendimi Komisionit Evropian ka qenë që të mbetit atë, sepse është impiant me gjitha standardet dhe parametrët, prandaj nuk do të ketë ndonjë implikim tjetër, sepse ne në konsultu është një projekt shumë i kushtu ushëm, bi 1.200.000 euro, vetëm impiant, është i kushtu ushëm, dhe përmendë që nuk është bërë kërgjohë, qytetarë të dinë, se nuk ka komendë, dhe të qëfarë fletë. Kalim të qështja e mbeturinave. Ka një menajim të mirë fjellë të menajimit të mbeturina dhe komune e unikët? Ka një menajim të shkelgjyshëm, së më në më tonë perfekt, por është i shkelgjyshëm. Të gjithdo ekonomi familjarë, gjithdo biznis ka kontejnerë që një kemi sigru komuna dhe kemi një mirëmbajtit shkelgjyshëm, që nuk e kemi pasë. Ne kemi pasë në dërmarin higjene teknikën nga Deçani, se nuk kemi pasë një përvoj aqë të mirë, përndaj është dashit kemi kompani, sot kemi kompani private, cila bërë menagjimin, për këtë flasin, dhe atë qytetarët, flasin shërbimet, që kemi një ambient në rëtana, cilat është komuna unik, dhe është jarëzakon është mirë. Po, zëtë bepshe, ndeshët e ndërlinë në këtu, komuna e unikit e ka përve vendimi për formimin e kompanisë publike, por nuk e di për shfa shkashës nuk o zbatuvo a e lenjë. Kompania e cila e bën pastrimin dhe konvullimin e mbeturinave, ku e bën në përshpia, po ka deponit të era të cilët egzistojnë rreth rrotull unikut, po të ishte një kompani publike, do të ishte qasja krejt tjetër në pastrimin, në mirëmbajtjen, edhe në hudhin e mbeturinave. Jo aty ku tani egzistojnë deponit të era. Ne do të marën, po në qeverisje, do të formojnë kompaninë publike, ku do t'i punësojmë tëtë me punëtorë, të cilë do t'a bëjnë pastrimin... Ka mundësi bëgjëtore që... Ka mundësi bëgjëtore... Ka mundësi bëgjëtore në bashkëpunim me qeverinë qendrore. Ka mundësi, sepse edhe kjo kuat në tender. Qeveria qendrore nuk jetë hola. Zëti Shalë, që nga gjendja e ambientit dhe menajimit të mbeturinave... Të cilat i bën kjo qeverisje, ne do t'i ndali. Po, zëti Shalë... Menajimin dhe mbeturinave në mëndërështë e bën kompania Vlezit Tofaj, e cëla është përëndësia djemëve të zotit Njema Tofa. Grumbullimi i mbeturinave është shumë rallë bëmët, do të dyherë në mujtë, është shumë pak. Me qenëse që pe viti 2010, komuna ka provendimin për me themelu kompanin e mbeturinave dhe të ujitjes, jo në konë dyja dhe to, kështë e me qenë ma mirë, kështë e me qenë ma mirë që të formohet kjo kompani të dhe tjetë në bikëshyret komunës, edhe kështë me i bo ma mirë pastrimin e mbeturinave dhe ujitën e toks, edhe pse atëherë nuk ukon mirë ka kërtoja, nuk ukon kompanija për ujitë, ajo është si qendrën e kanë pej, mirë po na kemi ujtë tanë, ja pagujmë pesë, kështu që e kemi metë, a është edhe toka për e pa ujtë. Në lidhe, sa për jetë të një lëpik, zëtë në që shkërtë. I lutëm, është dhe bërdit kemë pasë vëllmetin, në përgjën mundësi tona, sëpse ju një kjo komune voglë, dhe nuk e ka vle bara qëronë, që të kemi një kompani tonë, sëpse dhe ishte kostë të jashtë akumishtë të madhe. Dhe ishim që në starë që në fillim, një prapë kemi vëllmetin që kemi kompaninë, edhe për pasrim beturinëve, i cila njëta kompani dhe kemi e vëllmetin, mendojmë që dhe vëllmetin dhe vendimin që në përmë lejën e një tashëm dhe themlojnë ndërmajnë për furnizimin i të pijes dhe për ujitit të tokës bëqësore, që ndërmaja për furnizimin i të pijes një kusisht dhe të menagjon edhe impian një në zeza dhe kretër jetin e kanalizimit të ngrave të zeza. Kështu është strategia jonë. Është problemi prejës e pyve, prejlit ilegale,
meqë komuna nuk ka dhe shumë kompetenca në parandalimin e këtyre prerëve ilegale, me gjithatë, sa ju si komune keni ngritë zërin që ti parandaleni këto prerë ilegale të pyjeve? Kështu, ne kemi marë, dhe thëtë, kompetenca të delegura në vitin 2010, me një korekt vitin 2010, në mbrojtje dhe rrujtje të pyjeve, në agjimin ashtu e kështu e ka bërë agjensioni pyjor, nërka që nga 6-7 janori këti viti, dhe thëtë, me shpallin e Virgjës me Park Nacional, me hyrë ligjit në fuqi, dhe thot, është përgjësi e Ministrisë Ambientit dhe Planifikimit, hapsinuar praktikisht agjencionit për parkun kombëtar, kështu që tash kanë delegu. Me gjithat për 2 vite sa ka qenë, është menaxhu, praktikisht është rrujt në njën më të mëshë, më të mirë, pra ndaj e kanë qenë edhe, nuk e kontestoj, nuk e them që s'ka pas prerje, po kanë qenë në minimumin e mundshëm. Kanë qenë në minimumin e mundshëm, zëti Pepshi? Pyet e Unikut janë në një masë shumë të madhe të shkatrume. Edhe pse komuna, kryetari i komunës e cek, e potencion se i ka pat, kryetari dhe që janë në minimum? Kanë qenë në minimum, zëtë prerje? Katastrofë, prerje, e cilë është shumë, vetë një, nuk ashka me argumentuje ku ne, qytetarë të Unikit, e din një prerje atë që madhe, është bo edhe me lejën të kërëtarët, do të të kërëtari, ju ka lejën edhe zërëtarëve komunalë, që të bojnë prejërën e malit, kurse ne, si dhe vendosi, ne do të ndalojmë këtë qasje, në që formë të ndalojmë? Ne ka format të ndryshme, si mas ligjit për partneritet, publikë për vetë, vetë një, vetë një, vetë një, vetë një, unë dëgjohë, lutë në dëgjohë, përmërësisht, ne të lutë në Zotëri, ju nuk është një urim përmendore. Në kosh nga regullë të nërysh, ju nuk është një urim përmendore. Poshit të qasë e kërëtarit i cili e ka ndaj qytetarët e vetë. Ku kjo kërëtarë këtu, qytetarën e vetë ka përngosë, ku ka patë, përshka që ti impiantit, kanë patë dasëm, kërëtarët ka qenë me njësi speciale, njësi policore, i ka përngosë qytetarët. Mun përshka këtë. Urë të kretarit, ku dhe kretarit pep lejën të bërë prejën. Ta rëzvejnë pak zëtën të vasë, se për një një parë. Ja, se këpën dërhirë, për kretashti kom drejtë të fjarë. Edhe ligji për formimin e ndërmarës publikë për private, ne ke mundësi këtë të bëjmë në bashkëmunim e qeveri. Sepse të gjitha vendimit të cilat i ka prunë kje qeverisje, ne do të rëshërtojmë. Sepse shumë gjana e në bëhe pa diskutim publik me qeveritarët unikit. Nuk kryetari vetëm i ka prurë të kryme. Pa, mirë, pasaj dhe rëpë, se ka e, zëtë i zëllë të ofaj. Ka e, në shkutim e shtu, nuk po hëndaj muzje më shumë. Kryetari vetë pak, po më vje pak keshë, jë pak, më bukur shumë po më vje keshë. Kur të duhet që kryetari u ka shqit drunë, u ka dhe unë njërësme. Unë e vesë po një për e dhe mërëj. Njën e kënjë që vëri që që nësatë, kemë një rëhalëgji, ka njërë që kanë probleme, pyët janë pyët. Nuk pa e tona, me atonë, nuk e di a ke qenë, a ke kalu në për ato dheme, a i ke pa. Në edhe ma pare, i kemë pas të bjeseda. Thuj dikush me i ka dëmtu pyët për onësh edhe ma fër drun i breje. Kurse ahista edhe këto tjecjen, jënë shemën gjithë Kosovën. Kushtohet pyta që u ka dhonë drun jetëve, duhet jemi të ratë. Nëse ka edhe në gjithë dhe mund ka legjisi kërkujnë, edhe kanë arë dhe kanë bërë kërkesa. Në të shumë. Ligjërit kanë bërë kërkesa me drun cëllat janë trame për tokë. Me pjesë që aty nësi i kanë vjellë. Për i komuneve tjera, edhe ato majë, mësë nuk ka, ju kanë dhonë shërbim për shambull për një shtalë, për një objekt një bonë, se na i dinë pasurët e luftë, në një këqush kanë qenë. 85% luftë a Uniku në ka qitë djehë. Edhe halë apë i vujnë pasurët. Edhe është një qashtë që i dhonë zëti, deshë edhe një ju luftë. Për qashtë e tim pjandë. Nuk është e realë ta jo si ka arrestu njëzë me policijë speciale, po realë ta është kështu. Donacion milionës. Edhe është në pyritje me metë, dhe më thonë me 70% të kryme. O deshë me mërë hapa komuna, institucioni, me realizu, me implementu që ato. Edhe ti me e se ku ti është aty, duhet me implementu që to. Mi, zëtë shala. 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 Mi, zëtë Që që, sa i përket pyjeve, Unikut ka tradit. Unikut ka tradit. Më falë vese dhe një fjallë, mund qështë. Si kepsi po përdojat një përdoj, edhe ti zënë në shala, jemi përdoj me shumë që aty si ki punu edhe ti me punu me ta. Edhe unë në një përdoj jemi.
Një pedal shkon edhe në Këshi, një pedal shkon edhe e Bia Bisalës edhe modern, një pedal është në fjallin modern. Jeni një lokalitet i vogël dhe zotri i lidhje familjare. Në lutëm, ne kemë arë të prezentojmë. Vëtë flasin, pak të që zërri se duaj. Në lutëm, ne kemë arë të prezentojmë. Në lutëm, të pyjeve. Jo një kur 4 ditë të mos vjedhjeve të pyjeve. Ka pas. Ka ndodhur vjedhje gjatë qeverisës zotit? Mirë, po me ka parandalusa të pak? Për rujtën e pyjeve në komune ka ndodhë. Ka ndodhë. Unë e bashkë dje kam qenë në pyjeve. Po, cila gjendje keni pa? Është e të mërshme. Gjendja është e të mërshme. Mu prej 100 lonë për 100 pisha për një stanë bjerës është të mërshme. Mirë, lutëm, vitin 2010, elaborat të agencionit pijur, ne nuk imë pranu që të ketë prejrë të pijur. Vitin 2019 janë prej 3500 kubik, vitin gjithashtu në vitin 2020 3500 kubik, cilat kanë qenë në menagjimin agencionit pijur. Ne kemi bërë ujtje. Ndërkas nga 1200 për qdo vit, nga 1200 për 3 vit e mëral, 1200 kubik, fornizim dru për grej kanë marë qytetartë. Unë kom da vendime, kom da vetë vendime, për skamënorë, për kategorit lutës, për familje me nevoj. Gjithashtu, si stimulim, ju këmë da edhe zyrtarët, dhe thotë njësi, dhe thotë shërbizve pyvër, si motivim, si stimulim, që mos të keq menagjim dhe mos të keq përbën kërëri. Këtë kuptim, ne këmë pas, Uniki tradicionalisht, është e vërtet që nuk bën prejrë të pyve. Ku shëbën atër prejrë në pyve të Uniki? Disa keq fërdërust nga fshatrat për rap. Qka desha të them? Sepse si pas agencionit pyve të Kosovës, në pyjët i unikit kërkohë që 50.000 kubik në vetë të priten, sepse ka pëllu që të plaket. Po jo të keqë përdojrë, që të prej. Unë jam për mu prej ato. Unë jam ka flasë shkajmë gëtëm. Unë jam mu keqë përdojrë. Kështu që nivellin me të mirën të morshëm, këto edhe jelë vetëm për shkak fushatës gjëdore, i këptoj. Që vishë një shembë në komune për shkak fushatës gjëdore? Tash ne nuk kemë kompetenca, komune s'ka. Mështë atë mund të angrisë një zërin që të natërishme, ndalot. Ne, jo do të angrisë një zërin, por ne do të rështërtojmë edhe si park nacional që është apërvue nga komunja. Përshka se këtu është ardhë, vetë një, jo ligji ka kalu, për nuk u bëhet debat me qytetarët e Unikut. Jo, e këni bëhet debat të diku që? Ka qenë asamblejnë vitën e kaluar, në bëja në vitit e kaluar, ka qenë, bile ka qenë deputeti me i Tasani me bashkëpunëtorë, ka qenë. Pa. Natërishë që kemë kalu gjitha procedurat që nuk kishë vitën e kalu. Ne si vendetohet... Grupi parlamentar i Aleansës ka qenë, si që deni ka qenë ka kundështu, në gjithat kanë pasë shumisën ka kalu. Edhe ne si që nuk imi dakordu, por ligji është ligjë, tash duhet të respektuar. Mirë, zëti Vuqi, atër të këthejmi planit tua qeverisës, në rrasë se ju do fitoni në këto zgjedhje, qëfar keni në plan të ndryshoni, apo edhe pse të vazhdoni me këto qeverisje? Ne me këtë qeverisje akoma, dhe thotë deri me tani, ne punë që latë janë kriju, janë bërë, kanë qenë punë eksistencialin, nga që jeshëm i komune vogën me kapacitetit kufizuar, mirë po kemë prejkë gjdo segment jetës. Sot mi 90% të rrugëve janë asfaltu, kemi ujë pije për 24 orë në gjdo lagje, kemi nërtu në bimë 14 km kanonit të itjes, 2 pendër të itjes, kemi prit infrastrukturë, kemi realizu dokumente strategjike, planë gjithë në mërë komunal, planë gjithë në mërë urbanë, mi 70% planë të regulatit për urbanë, planë lokal për dërpër mjetjes, planë për të shëmi kulturur historike, kemi qenën rajonale informative për turizm, për shëmi dhe kulturë. Kemi muzën që s'kem pas, kemi bibliotekin që s'kem pas, të thëtë kemi regullu ambientet shkollore, tashti do të ndërtojmë palesën sportive, palatën në përgjus, edhe qërën do të ndërtojmë, me gjithar nuk kemi pas kërkese dhe kemi shqyqu sa është racionale këtë ko, kështu që nuk do të paracet problem, mas pak qërët e fëmire. Mandat në arshëm, si pik kyqe është të thëtë hapja rrugës në bjeshtë të Gjaravicës, dhe gjitha rrugët rajonale që dhe tjetë rruga për një okazë. Dhe tjetë përvalushme kjo për bugjetin komunal? Jo, është pa për bugjetin komunal është pa përvalushme. Keni plan se nga do t'i merë një donë? Dhe të njërë në donë 600 euro. Nga qeveria? Nga Ministrija Infrastrukturës. Pra ndaj, pastaj si pik strategjike jonë, dhe të zhvillimi që e përmenat turizmit, qoftë turizmit kulturur, qoftë turizmit në bjeshk që e përmenat, sepse ne kompleksin e pisha Moronica do të ndërtojmë hapsira për turizm, për restoranat, për fusha sportive, tenisi, aty du të ndërdojt palestra e palati i kulturës, veç pa antiteatrë natyrore kemi ndërtu, kështë të gjithë dhe tjetë një pikë shumë strategjike. Jemi në fazën e konsolidimit, restaurimit shumë të kullave,
që një për aty e kula dhe tjetë. Edhe kula e shtëpisë kundër kandidatit tim, i cili veç është ndalë bëgjetit për atë, dhe të të regon shkollën të evin dhe të falifikimet e mija politike. Këtë drejtim të tëtë, ne dhe të pastaj fushës së zhvillimit bëgjësis dhe të jepë rëndësi, edhe dy penda dhe të nërtonë, dhe të nërtonë kanalit të ujitjes, dhe të i subvencionojmë me programin nga USAID dhe Komisioni Europian që kemi zëtime shumë reale, që të financojmë, të subvencionojmë blegtorët e mundshëm për arritjet fondit baktis, pastaj për sera, pastaj për blegtorët apo fermerët në fushën e pemtaris, breshtaris, bletaris, gjithashtu zëjet, artizanatet, do t'i bëjmë funksion, do t'i bëjmë funksion mundenjit, do t'i bëjmë funksion valavicat që latin një rast, dhe thot, një unikal në Kosovë. Dhe kretë këtu, dhe thot, do t'jenë shërbim të turizmit, punësimit, zhvillimit turizmit, turizmit kulturor që e quim. Dhe pik tjetër më nësi është që ne kemi një vendbanim kosë bronzit, gropa amonit, që në bashkëpunim e Ministrinë e Kulturës, Rrizë dhe Sporteve, do të që quim mundësim për me eksploru, me hapë dhe me një mundësu vizitore, që është një pik shumë shumë rëndësishme, sepse është një vendbanim unikal, mundan me thonë që datonë që nga koha e bronzit. Pra ndaj, duke marë për hasyshtë dhe këtu, edhe turizmin në bjeshtë e Unikit, unë mendoj se Uniki dhe të paracet bazë të mirë për zhvillim qëndrushëm ekonomik, me kapacitetet e veta, dhe në naturisht që do tjetë një prej qendra me të mirë turistike, sepse koka e biodiversiteti bjeshtë është jarë zakonisht e mirë. Kemi, pastaj, cilësi tjetër është lartësia ambientale Gjirarica me liqet e vetë, është para që të atrakcion për turizm alpinik. Keni plane për të zhvilluar turizmin alpinik? Gjithësësi, e që kemë filluar me të dokumente. Zoti Pepshin? Unë e desha të ndërlinë me zotin Kutin. Po, mirë, shvidrojnë rastin shpallës një plan programin. Po, edhe kërë, vetëm të përgjinë, për të kult, kushërinë, tjenë, i të zoti Kuti, po, për më tonë që do të kryjet, ajo është për më timin kanë qenë edhe parë dy vite, dhe sot asaj dite asë që ka filluar të ndërtuat. Programi i Levizit Vendosje është në kërkesat e qytetarët të Unikët, që do të thotë, Levizia Vendosje e ka përpiluar programin alternativa qeverise, ku jenë përfshirë të gjitha ato kërkesat që qytetarët i kanë parashtruar. Që do të thotë, se pari, Levizia Vendosje do të merë masa një administratë, sepse administrata e Unikët është stërngakuar, ne të të bëjmë një administratë profesionale, efikase, të drejtë dhe të pa korruptuar. Do të jemi edhe transparent para qytetarëve, do të formujmë zyrën e informimit, sepse asë kjo qeverisje nuk e ka formuar, nuk e ekziston. Keni zyrën e informimit? Ne, të rishë keni zyrën e informimit. Ne, të rishë keni zyrën e informimit. Sepse, ka mësime më së ndërhyrë? Pa, mi. Sepse, e shpallosi për rëndë, du mi shpallosi. Mi. E si levizit në ndërhyrë. Mi, për klasë, mi. Do të ketë ndërhyrë edhe në arsim, sepse arsimin e rikë është i degradumë, që do të të tivim reformat e arsimit gjatë mandatit katëriqore, po në pjesën e parë, në një vjeqarën e parë, do të ndërhyrë dhe do të bëjmë verifikimin dhe vlerësimin e mësimdhënësve. Ne do të ndërhyrë dhe do të ndërtojmë edhe shtëpinë e kulturës, sepse edhe qeverisja aktuale e ka premtuar para 4 vitëve, ne për këtë shtëpit kulturës i kemi investitorët të cilë nga kanë afruar, e kanë bërë projektin planin, edhe jenë të gatshëm të investojnë, të ndërtojnë. Edhe për qerve, me bashkë vendaset të cilët jene mërgat, jenë të gatshëm, të investojnë në të gjitha ato projektet të cilat ne i kemi para pa, si për qerve, si për shtëpit të leqve, si për shtëpit të kulturës, edhe e kemi bërë një bashkëpunim të mirë me mërgatën tanë, ku njerëzit i nëjmue për me bashkëpunuar në partneritetin publiko-privat. Ajo është shumë rëndësishme. Është shumë rëndësishme partneriteti publiko-privat me mërgatën ta. Po, keni plan për bujqësin? Bujqësia si prioritet gjithashtu është në programin ton, alternativ, ku deri më tani, kjo qeverisje asnjë cent nuk e ka bë ose se ka investuar në bujqësi. Ne do të investojmë në bujqësi, do të formujmë zyrën për këshillime profesionale. Ne në komunën to do të formojmë zyren jo vetëm për bëjësi, po edhe për ndërtimtari, për blektori, për të gjitha ato nevojat që qytetarët të Unikit i kërkojnë. Si të që të jetë bëjqit të Unikit mo nuk kanë nevoj që të bëjnë projekte apo plane, por këtë do të bënë zyra e cila do të jetë
në komunën e Junikut për këshilla, për fermer, për buj, për bletar, për të gjithë ata që kanë nevojë. Apo bin ide të ndryshme për zhvillimin ekonomik të Junikut, ne si komunë do të bëjmë edhe garanci. Që të thotë edhe nëse ka nevojë me mjetë financiare në për banka, komunja jonë do t'i mbështes ata të cilët i bin idet profesionale, idet që arlen për zhvillimin e qytetarë, për punësimin, sepse është një papunësi shumë madhe në Junik, është një varfëri, edhe është një pakmesi shumë madhe, edhe për këtë arsye ne si Lëvizje dhe Vendose do të punojmë ndryshe, do të veprojmë ndryshe, edhe do të veprojmë në bashkëpunim me qytetarët e Junikut, sepse komunja e Junikut ai vend është i qytetarëve, jo i subjekteve politike, jo i një subjektit politik, por qytetarët e Junikut do të kenë çështje në hapin e konkurseve, në hapin e tenderëve, në çdo gjë që është në dobi të qytetarëve, ne do të jemi të gatshëm të bashkëpunojmë. Mirë, atëherë zoti Shala. Po. Programi i Lirisë Demokratike në mandatin katërveqar synon të arrijë dy qëllime. Mirëqeverisjen dhe zhvillimin ekonomik. Me mirë qeverisë e kuptojmë menaxhimin transparent të buxhetit, menaxhim të mirë të infrastrukturës së komunës, siç janë vetuat telefonat zyrtare të tjera, do të jemi transparent në raportin 6 mujor dhe vjetor për buxhetin e komunës dhe për performancën e drejtorëve të zyrës së kryetarit, administrata komplet e depolitizuar, transparent në punësim, nuk do të ketë punësim politik dhe pa konkurs, do të luftojmë nepotizmin dhe korrupsionin, do të rrisim cilësinë e arsimit dhe cilësinë e shëndetit, shëndetësisë, prioritet do të jetë pjesëmarrja e shoqërive civile në monitorim dhe vendimmarrje. Anulimi të gjitha vendimeve që janë marrë në dëm të resurseve ekzistenciale të Junikut, siç janë burimet e ujit dhe kullotat. Kthimi i kufive katastrale të Junikut të vitit 1936 do të siguroj komunitetin efektiv me qytetarët, ku do të caktoj një ditë në javë që ku do të kemë bashkë bisedim me ta. Sa i përket zhvillimit ekonomik, në zhvillimin ekonomik rëndësi të veçantë do të ketë krijimi i vendeve të reja të punës. Do të ndërmerren veprimet konkrete për të përkrahur bizneset, do të përkrahen zejet e vjetra artizanale dhe do të caktohet një lokacion për shitjen e tyre, ku dukshëm do të ndikojë në përmirësimin e buxhetit familjar. Në nëvëdhëshin e kryetarit të komunës do të formohet një grup këshillëdhënës për zhvillimin ekonomik, i cili do të jetë gjenerator për përkrahjen e bizneseve ekzistuese dhe thithën e investimit nga jashtë. Do të hapë një zyrë të veçantë për diasporën dhe do të insistoj që shoqata humanitare Juniku të hapet përsëri në Zvicër. Shoqata e cila në kohat më të vështira e ka marrë gjallë Junikun dhe shfrytëzoi rastin të bëj thirrje mërgimtarëve tan të vinë e të investojnë në Junik, se do të ju krijojmë të gjitha kushtet që i kërkojnë dhe infrastrukturën ligjore. Stimulimin e bujqësisë me grande dhe ndihma të tjera në sfera të ndryshme të bujqësisë, ndihmë për ngritjen e serave për ekonomi familjare, ndërtimin e pendave dhe rregullimin e kanaleve primare dhe sekundare për ujitje, ndërtimi i tregut të gjelbër, donacion të fidaneve për pemtari primare, do të jetë fidani i ars dhe i gështenis për regjenerimin e plantacioneve ekzistuese. Në shëndetësi do të ketë shërbime 24 orëshe, programe edukuese për shëndetin e nxënësve në përshkolla, do të bëjmë trajnime për mirëmbajtjen e higjienës nxënësve dhe evidentimin e gjendjes dentare të tyre. Hapja dhe asfaltimi i rrugës për fshatra Jasisë dhe Gjosaj dhe vazhdimi i saj deri në lugun e Gat. Caktimi i zonës së fshatrave turistike në këtë lokalitet, ndërtimi i një kopshti zoologjik ku do të ruhen kafshët e egra, siç janë Ariu i Alpeve Shqiptare, Dreni, Dhija e Egër, Derri i Egër, Ujku etj. Rëndësi të veçantë të kushtojmë sportit, i cili së pari do të depolitizohet dhe do të ndihmohet financiarisht klubi i futbollit, klubi atletikës etj. Do të promovohen dhe do të festohen kuvendi i Junikut, do të jenë tradicionale ditët e djegave, java gështenja dhe darka alams, do të hapin një zyrë për veteranët e luftës, në vitin 2014 do të hapin një zyrë për marrjen e patentë shoferi dhe letërtime në Junik, do të caktojmë një lokalitet dhe do të ndërtojmë një labidar për të ndëruar dhe kujtuar të gjithë dëshmorët dhe martirët e rënë të Junikut prej vitit 1960. Subvencionim në bletari dhe trajnime të bletarëve, përfundimi i kanalizimit dhe kyçja në kanalizim e kretë ekonomi familjare. Këto e pa, prioriteti... Mirë, atë dhe... Përgjëzhe, veteranë dhe sot e informumë. Veteranë të e kanë gjyre një nëfë, në që ty se dina e dishka tjetër, po me o bo dy edhe ma njërë është.
Unë dhe është ashtu, ma që programet si zakonisht gjitha subjekteve politike po i shohin. Realisht më thonë me një dhënë tash një botem, disi edhe s'ma dhëmë. Cila dhe tjetë pika kyqe, si është që një zhvillimin ekonomikë dhe që kemi konkretisht në plan? Unë e mendoj që Uniki ka resurse për zhvillim. Gjitha mundësit janë të thotë. Shka na dhe që të kemi bo, praktikisht e kënë rrë fjallet e shërbimet komunale. Unë besaj që janë rrugë të mirë edhe janë të ju bo mirë. Edhe gjithë ma mirë të avancumë është normal, në gjdo lokalitet edhe komunë. Që është të tjera për shumë më rëndësi, ato shka i kemi. Një dhe gjitha është e na turizmi. E kemë turizmi si bazë për zhvillim arsyeja që në e ka kriju, në e ka dozote, ato mundësi i kemë bjërësi si ka kush ma të buka. Edhe me abu një qasë të mirë, realisht e shonë një perspektivë, jo vesh për Unikun, po edhe për gjithë Kosovën. Shtu si do t'im i përkushtuame dhe besoj që nuk ka më mungu për kraja. Edhe nga donatorë ndërkombëtar, edhe nga donatorë vendor, edhe mundësi tonat. Ato që i kemë, edhe në bashkat vetor, si nuk janë pjesë e vogël, janë pjesë e madhe, edhe janë shumë domethënësh, do thotë një qasje më apo pak më reale dhe besoj që do të jetë një bazë shumë më mirë për zhvillim. Sa i përket bujqësisë elektorisë, ne kemi pas tradicionalisht edhe në kaluar, që nuk është e keqe edhe këto më shku, edhe më thotë të merrem, dhe sigurisht do të avancojmë, pse se i kemi kushtet. Uniku nuk ka tokë në sipërfaqe shumë, po ka tokë cilësore. Uniku ka ujtë mjaftueshëm. Për shembull, janë kushte edhe para kushte që ke mundësi objektive të mira. Po sa shfrytëzohen këto resurset? Po shfrytëzohen realisht, më thonë këto bën edhe pak kohë dhe probleme të mbarë luftës që kanë qenë. Na kanë lopo hap pas hapi njerëz që janë vetësuar dhe ditë a ditë po ecën në këtë drejtim. Besoj se do të jetë përkrah edhe nga anët edhe në mundësitë tona komunale, më përkrah këto si objektiva, bujqësi, bletëri. Bletëria është shumë çështje me rëndësi se e kemi prapë thëm, e kemi në territor shumë të mirë aty. Edhe pse mos merrem edhe me nën tokën për shemb. Zbulime arkeologjike, gjeologjike, arkeologjike ka dhënë banime të lartë, si edhe kish pas më shkum dobi, të historisë tonë kombëtare, domethënë, pse mos zbulojnë këto, ose për shemb çështja e minerave, ka nën tokën shumë e pastë, me siguri do të ketë hapa konkrete dhe do të përpjeken në tarmën që është një çështje shumë e rëndësishme. Në jep mundësi për zhvillim atje, edhe tjera plotësion këtu, me një vullnet mirë. Po, mirë, atër... Me ndeshat përgjigjim në atë që nuk ju është ndimu fermerve. U kanë dimat madhe se sa 14 km kanalet të hitis dhe 2 pemda. Gjithashtu ne kim pasë donacionet tjera. Nuk kanë qenë shumë të mlaje, sikur se makina mjelëse, dhe vështu, gjithashtu e kemi po. Dhe të sepse budgeti ka qeni i kufizuar. Ndeshat të ndëllirën të thithja investorëve të mund shumë. Një ndër ta, zoti Pepshi ka qenë bashkë më hërtaku në vetë, i cili ka pasë, sot ka ndërtu një palestër të sporteve. Kur ka nërë zyrën time, letë dhëtë i sinqertë, unë ju kom garantohë që do të kemi përkrajnë në kryetarit komunës. Dhe në bazë ligjit, pa shkelë ligjin, nësë është një taksë, po së buzojmë 3 euro, ju kom thënë që do të ketë një regjysë. Nëse do të ketë një tatim caktuar, për lejë ndërtimor, nëse do të ketë një lërë, po së buzojmë gjithmonë, 3 euro do të kemi gjysë për gjysë. Dhe deri më sot e ka ndërtu, e ka në funksion, e ka në funksion qoftë për ndeshje futbolli, qoftë për qëllime komerciale, ka shitore aty, ka restoran, akoma nuk ka bë asë kërkes për leje ndërtimi. Dhe i lutëm, dhe thërë është në shambë, nuk është shambë dhe mërë, nuk është shambë dhe mërë. Ne pëlqimin me të topin e kemi marë, po si është mund një kryetar të shkon aty të apre shëritin, ku vetë kjo kryetar o ardhë e ka pre shëritin, e ati objekti sportiv, ku komunja e Unikit, klubi i futsalit, ushtron edhe i lunë ndeshet, falas, që dhe thot, ne, ja kemi mjafru kryetarët edhe për shkollët, filluar edhe të mesme, që të bëjnë aktivitete për shkak se kryetarët para 4 ditë e ka përmtu një halë sportive, ku unë me ortakin e kemi ndërtuje, po kemi diskutu me kryetarët me Zotin Kuqi, e kemi kërku kërkesën për leje, po kryetore hala kuj leje një nik nuk i ka shpënda. Që do të thotë, në vetë një, njësë kryetore e shëtë, kryetore një vetë një. Po kryetore është ndërtim, a ndërtim është pa leje? Ja, so pa leje, pa arsysh që ne e kemë kërkuje. Jo, dëshmoj dokument, dëshmoj e lutën. Ne e kemë dëshmoj të shkon njësë është pa leje, kryetore me preshërinë një objekjë. Pse atëherë kryetarët një preshëritë në ndërtimi pa leje, më shumë të rrasë për thunë ndërtim pa leje. Oshë në pak sa e pa kuptim, sepse vëllet... Një kësi është akuzëni, kurse e një bashkë fajtorë. Oshë në vërtetë, e përnajë me shumë përgjithësi. Nga që vëllet
jo vetëm ky zoti i Pepshit, por çdo i vizitor i mundshëm. Do thot ka dy çel të kryetarit të mundshmit të zotit Agjon. Ka bën një studim i mirë fillt sa mund ndërtohet. Është vërtet, gjithmonë do të një lejë ndërtimi. Është vërtet, gjithmonë sot do të fillojmë, do të procedojmë, sot do të fillojmë dhe deri më tash as çka bëhet për kësaj. Unë pranoj vetëm që mos të konsiderohet që kryetari ka qenë kundër. Është vërtet. Ne prandaj unë e kuptoj dhe kam bërë me dy këmbë kam shkel ligjin. Është shumë e vërtet. Po, dhe kam qenë. Mirë, po është tregu shumë i pasinqert investitori apo kundër kandidati. Dhe për ata, do të thotë me dy këmbë kam shkel ligjin, e pranoj. Ne duhet të jem shumë korrekt, duhet të jem shumë i përgjegjshëm për qytetarët, por për interesa të dashamirëve të sportit, të sportdashësve, do thotë i kam bërë gjitha këto shkelje. Mirë, po nuk do të tolerohet tash. Po, kamu se dëshala, më ndërësën, më rrasë ju vënjim të shtetë, sa më vënjim me këto objekt paleje, me këto ndërtim paleje? Çdo objekt paleje duhet legalizohet, unë do të kisha legalizu, objekti është me një infrastrukturë shumë të fortë, shumë moderne, saj për këtë lesë, në nuk e di, a ka pasë, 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 a ka leje ndërtimore. Po, pse s'po bën lejen zoti Bepshi? Pse s'po bën lejen? Pjesën, po nuk hala nuk leju nga komuni i kip. Jo, jo, nuk ka bën leje, jo se ka shumë. S'është vërtet, jo s'është vërtet. Atë që ka bën këtë pjesë. Po, a shumë komuni i kip leje ndërtimore? Le ta bën nesër. Le ta bën nesër, do del komisioni, do ti plotëson gjitha standarde, do ta ketë gatsh. Po, vjen mirë. Brenda 24 orëve, nëse ka mundësi. Mirë. Ligjore. Po. Vetëm, mirë po. Do ta paguaj taksën. Vetëm ta paguaj. Këtë taksën e demi tani kem paguar, për arsye se klubi i cili është i formuar nga Komuna e Unikut, demi tani për i zhvilloi ndeshjet, edhe ushtrinë të bivojnë në hallën sportive, ku pa, ku s'ka qenë halla ndërtume, ekipi i Unikut ka bërë ushtrimet në Xhako. Po, mirë, zëritove, me që kemi një kryetar që pranon që ka shkel ligjin, një kundër kandidat tjetër që objekti i takon që s'ka leje dhe një kundër kandidat tjetër që thot se do ta legalizoj këtë palestër sportive. Sa do bëjmë ju me këtë palestër dhe si e vlerëson ju shkerjen e ligjit nga të dy kandidatët? Në pranisi të ashtu ma sekund ka kolegë. Po, jo, ta lëm dhe dëkëm dhe flasim njerë për vetë vendosin dhe atën. Sinqerisht me thonë, si zakonisht në gjitha komunat, po për klasë për komunë e Unikut. Nuk po du me edhe në favor për shemën, më thonë, kryetarit apo dikuj tjetër këtu. Pak jemi neglizhen të qashtje, si duen hapa ma konkret. Edhe po thëmë realisht, marë në pytje, me marë pushtetin. Po thëmë është hapi në shta për dikon, ma i dhimshmi si duhet po marë. Me marë hapa konkret, edhe po thëmë mësmi bo kaos urbanistik. Po nuk është kjo shka flitet tu, një objekti tjilë që kjo ka pas mundësit financiare me bo, edhe natyrshëm e ka bon. Është desht më lajmëru, më marr ato, është desht më dhënë ajo. Po s'ka ndodhur. Edhe kryetari e kryetari ka prej shiritin. Po sigurisht është shkuar dhe ka prej shiritin. Krejt normale nuk po i them si është, po në tardhmen sigurisht i ka më pas. Pra, ka më pas njerëz që interesohen, me që janë për shembull me kësi formë, me boni qasje, sukur ti me ato sportive, edhe me tjera, është e mirë Unik. Nuk është e mirë, po duhet pak më strikt më ura çështjet. Realisht. Pse duhet me ura? Pse se dikur kemi pas probleme në Unik, si nështë, po të thëmë, nëse me nëjmë, mi bo një vantë mirë fitë zhvillu, nuk kemi pas... Ka një planifikim urban në... Po sigurisht, është plan e regulativ urban. Në Unik? Është plan e regulativ pjesë. Nuk përfidhë, përfidhë. Përmenda, pos plan zhvillimor, komunal që kemi një prej dokumente, mos strategjike dhe më të mirat realizuara, sepse është ndërtu për disa institucioneve, drejtërisë urbanizmit, Komisionit Evropian, unë habitatit, departamentit planifikimit hapsinor, kemi realizu 70% planit regulativ urban, planit gjydimur urban, dhe aj, dhe thot, jemi në përfundimit si për gjitha, kështë që në mandatë në ashëm dhe të fillojnë me legalizime, nërka që saj përket ndërtimi palje ka, por një për ato jenë minore, atë që ka atojnë dhe të jenë shumë minore një unik. Po, apo respektohet dhe taj planit? Po, dhja përgjithme, po, respektohet. Ka fillu dhe thotë respektohet. Ka fillu të respektohet dhe ka një kujdes. Natërështë që unë e shohë e të në përgjësit plotë që pas 4 viteve tashme, Uniki kamin njoft, kamin gjanë një komune, sikur se
po them po supozojm një komunë të vogël në Kraci, do thotë me tipar dhe veçoritë e komunës unik, jam shumë i sigurt sepse ne sot ka ndryshime jashtëzakonisht më e vetëm mundemi me prezantu do thotë një libër të vogël me projekte do thotë një komunë me aq vogjet të vogël aq ka realizuar sa që është e pamundshme. Dhe mundam të them që është një prej sukseseve më të mëdha. Ne kemi pas vetëm vitin 2010 180 euro do thotë investime kapitale. Nga grantët e sigurura. Nga viti 2019 230.000, vitin 2019 250.000, këtë vit 267.000. Ndërkaq ne kemi 10 fishu dhe 15 fishu. Vetëm këtë vit. Po, kur thoni është prish plani? Plan regulativ ka qenë një qendër, 2 plus 1. Ta shosht bon, është bon ndër 32, 5-4, e cëla e ka glabru komplet infrastrukturën e kullat të unikut dhe ka degraduat. Kështu që plan regulativ mo i uniku nuk ka, vetëm kemi dhonë pare kotë, për mjësë kërja to. Kemi pas një plan regulativ o bo përlaqen Pepsh edhe Gacafer, në dëgjim publik asë të një qytetar nuk ka shku. Do të thotë, aja ndërmarë si ka bo këtë plan regulativ, nuk e ka bo qështë e ka pa dhe nuk ka intervenu farë. Me qështë na kemi probleme me pensionë, kemi probleme të rrugës, kemi disa rrugës atë janë rrugës sezonale, që plan regulativ edhe ashtë ato rrugë më nëjë hekne, më nëjë rëvullua, me vërtet më në gjanë një qytetë, si përdo të kërëtë kërëtare, mi do thot me vendim të asamblejës ka kalu, do thot për shkakt, sepse komuna Jugit ka pak tokë, ka dvo, ka pak dhe në mungesë kësaj, do thot për këtu arsye, ne kemi shiqur mundësin që të shkoj me ndërtim 4 plus 1, sot kemi disa bashkëkandetarë cilit mungesë trojeve tokës ndërtimore do thot problem banesa në Deçan dhe në Gjakovë dhe Shqipër këtë për shumë arsye, do thot ne e kemë kalu mendim dhe sot është gjithdo gjohë leqme lejohet në komunë një kjo dërtesa do të objekte banësore, objekte ndërtimore plus një kështu që gjithdo gjohë është e leqme për ndaj unë e kuptoj munges kësaj dhe të ty e kësaj hapsirën dhe të zëtë vjem që vëdoat përfulluaj unë i deshte vetëm të ndërlidhën me këtë shumë shkurt vetëm a i plan urbanistik i cili vije në komend vije pëlqimin a i duhet të zbatohet po me arën e vetëvendosës një unik i shdo plan ose i shdo vendim që duhet aprovohet në komendin komunal të të zbatohet me përshkriri mirë atër duke juruar suksesën e zërë dhe trenëntorit të përfundojmë këtë emision dhe shpresojmë që të fitoj si zakonisht uot me mili. Shikus të ndruar të ka vizionit të ritakojmë në debatët tjera me kandidatët tjera për që të garojnë në zjedhë të trenëntorit. Miru takofshin.